Televizioni Gjerman zbulon me dron plantacionin e kanabisit në Shqipëri. Duket sikur tashmë edhe mediat ndërkombëtare kanë filluar të hedhin sytë dhe të zbulojnë problemet e errta të vendit tonë. Kështu ka ndodhur këtë herë dhe me televizionin shtetëror Gjerman, i cili ka vendosur të bëjë një reportazh për Shqipërinë. Televizioni në fjalë madje zbuloi me dron një plantacion me kanabis. Në materialin me titull Shqipëria nën kontrollin e mafias, gazetaria thotë se aktiviteti bandave shqiptare shtrihet në të gjithë Europën. Në këtë reportazh përfshihet dhe një prononcim i ish oficerit të antidrogës Dritan Zagani, i cili pohon se bandat kriminale kanë mbështetje të plot nga politika që qeverisë Shqipërinë.